Në mëngjes arrivam për ju vajte në studio të përkrejt ata që ma ndjekin në këto momente, për shkak të rreshjeve të shumta të shiu gjatë tyre ditëve të fundit, e sidomos gjatë natës së mbrëmshme ku në disa prej qyteteve të Kosovës ka pasur vërshime të mëdha. Ne kemi ar pikrisht në qytetin e Deçanit ku është raportuar pra për vërshime të shumta që ka pasur në këtë pjesë dhe jemi pikrisht në fshatin Vranoc të Deçanit ku siç po ishin edhe mbrapa meja, meje ura e cila gjendet pra që bashkon këtë fshat me fshatin pra tjetër, pjesën tjetër të fshatit, tashmë është shkatruar. Dhe për të biseduar pak më detaje lidhur me këtë çështje, do të flasim këtu edhe me kryetarin e fshatit Gjemail Uka, po paraprakisht vlen të cekët se meqenëse si jemi edhe në orët e para të mëngjesit, janë gjithë shumica prej banorëve të fshatit të cilët kanë ardhur dhe ta shohin gjendjen e kësaj ure, por pa diskutim janë të shqetësuar për gjendjen e kësaj ure këtu. Zotri Gjemail, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Atë na tregu pak prapërsisht se si ka qenë ura pak më herët. Ura do të thotë është e dëmtuar qysh nga viti 2017. Ka qenë e dëmtuar por në një masë më të vogël. Por tash pas rreshtit të shiut, do të thotë ditës pardjeshme, po bjen edhe djeshme. Po e shihni si ura është dëmtuar pas rreshtjeve aty ne, ura është dëmtuar prapë. Si s'po e shihni unë këtë masë, do të thotë ku ka ardhur edhe policia, edhe inspektorët komunal edhe e kanë qitë që rita që kjo nuk mund të kalohet për këtë ure. Pra, ka qenë në gjendje jo të mirë, por tash pas vërshimeve që kanë qenë në mbrëm, është shkatru e gjitha dhe është bërë e pakalushme. Do të thotë, pas rreshtit këtyre është bërë e pakalushme, do të thotë me sugjerim të ekspertëve, të inspektorëve komunal të Deçanit dhe policisë, na kanë sugjeru se kjo urë nuk bën të kalohet për të përshak të rrezikshmërisë. Si ka qenë situata mbrëm me vërshime? Do thotë ka qenë gjithë natën rreshtje të shiut ato, po si duket tash ti pak jo ndërprerje rreshtje të shiut, si duket në fakt pak më i mirë se ka rreshtje bjeshve të borës, edhe është qetësu pak situata, por rreziku i kësaj ure ende vazhdon se do thotë ne jemi si të jemi bllokuar momentalisht, nuk kem kur far dalje, do thotë për me shku në shkollë apo dikun duhet kom me dalë të mija, me shku 3 km e gjysë pse bashkëm do thotë me një bus i qojshëm dhe atje, tani të mija o desh o jenë ditëru se të shkojnë kom 3 km e gjysë se s'kan pas qysh me dalë. Për pos dëmëve që në shkaktu të kura, ka pas dëmtime tjera për shkakt rreshjeve në përshtëpia, ka hy uje? Jo, në përshtëpia, në përtu jo. Do të thotë, kur e nuk e kemë pas atë problem, për shkak se krejt të lumej që ka në dëvozin, grumbullohen edhe binë në lumin, do të thotë në lumbardin e Deçanit, edhe jo, në përshtëpia, në përtu jo, diska. Në dyca dëmë janë bosi mundet me i fokusu dhe me kamerë, do të thotë, ajo rrugë ka qenë atje për bashti në fusha që është, se ne merë me bujësie me ato, ajo si s'po shijet anë është dëmtu, po problemi kryesor është ura. Sa familje janë pjesën tjetër të fshatit që tashmë të kanë mbetë të izolum duke mos mujtë me qarkullu me makina? Sa është numri tyre pravërsisht? Unë jam pjesë e ati fshatit, do të thotë jemi dikon 150 banorë rezidentë, më honë, që jemi që banorën këto, 150 banorë pravërsisht aty, dikon janë 22-3 shtëpi. Do të thotë për momentin jemi të blokum krejtë. E kemi një rrugë që lidhë me Deçan atje, dikon 3 km e gjysë, po ende ka metë e pa rregulluar, e pa shtruar. Premtimet janë të nga kryetari i komunës se sot do të vijë spa ku bilet të shtrojmë në zhavarën e ndeska, për me pas një rast emergent një të smut, apo një diska, bilet mundë më drejtu në drejtim të Deçanit. Pra për momentin nuk keni një rrugë tjetër alternative? Jo, alternative për momentin jo. Kjo është rrugë alternative, po do të thotë mundu me shkuar me palë vetëm me kalu me ndonjë xhep në diçka se me automjete të vogla jo nuk mundu me kalu. Na tregu që ura ka qenë e dëmtuar edhe më herët, a keni kërkuar ndihmë prej institucioneve për me rregullurën? Po. Kem kërkuar ndihmë vazhdimisht. Është punuar një projekt do të thotë para 4 viteve. Një kopje e komësun në komunën Deçanit, një kopje komune. Komuna Deçanit e ka quhet ministria atje, është në nënshkru, është votu në kuvend të Republikës Kosovës dhe në vitin 2023, dhe të më kone përfundu me kjo urë, por
është bloku diçka, nuk e di çka, nuk ka parë, nuk bile para 2-3 ditë e kem vendosur këtu edhe një lapidar të dëshmorë, po ata bashkëkryetarin, tash kryetar tha, jam i bllokuar tha asnjë parë se çon qeveria. Nuk e lëshon. Unë e kam edhe në atë renditin ku bohen ato të buxhetit, do thotë se është votuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës, që është votuar deri në vitin 2023, do të më koçen e përfunduar, por ende hala as një hap që dhe që së marë, për tash të dëmëtu, tash për tash në e jemë të zëbu. Nësa ko është ndërtu? është ndërtu në vitin 2000. Vitin 2000? Po. Do të thotë vitin 2000 është ndërtu nga një se për ka shumë tash të këtu portalit e këtu po shkrujnë, po ka dhe shkrujnë me asishtën, kjo është ndërtu nga një firmë, po mdo këtë... Po, nga një firmë e huja, edhe kem participuar në asi bashkëfratar me 30%, komuna e 5 me 20%, edhe tjerët kanë qenë që asaj firme, do të thotë ka qenë një shëqatë humanitare, CDF, CDF. Ndërko, këto është autobusi që i qonë nëzansat dheri në shkollën e fshatë? Po. Ndërska që sot kanë vetë gjithë fmit duke kalu në këmpë këtë? Këmpë, po. Deshë ojë ndytiru me dalë këmpë. Faleminderit shumë. Zona nuk ishte rrezik se të kalohet në këmbë apo jo. Kam pas respekt shumë më gjithherë për to. Është një punëtor shumë i pa lëshëm. Nëse mund të marr vend dëgjoj sepse po ka fjalë miradije për ti. Faleminderit. Nëse mund të më dëgjoj. Është zoni qytetarit. Është zoni qytetarit. Përshëndes shumë. Faleminderit shumë. Një pyetje Zona, në fakt, atë e nderuar faleminderit shumë. Një pyetje. Nuk ishte rrezik që fëmijët ta kalojnë në këmp urën, jo. Jo, në këmp nuk është rrezik. Ende më edhe na kështu do të thotë, po çka është më se çeka edhe në intervistë aty më herët, është rreziku më i madh është se do të thotë më pas një rast emergjent, një smulë apo një diçka, nuk mundem kalu. Me një automjet me që me jetë një ndihmë. Ta që ta krijojmë përshtypjen ne që nuk jemi aty, ka zonë të fshatit që nuk ka alternativ tjetër pos urës, apo e gjithë fshatit mund të qarkulloj në për rrugë alternative që t'i shmangët urës? Është një rrugë alternative e cila lidhë me komunin e Deçanit, se dhe të thotë ne jem banjor të komunis Deçanit atje, po është e pa asfaltuar, është e pa shluar, asë në gjavar, nuk është asë mirë, do të të anaj mund është me kalu vetëm me në farë zipja, po diska mjetë e kështu matë maja me automjetët vogla ju.